Jemi rikthyer në studio, do të flasim për zgjedhjet europiane që mbahen nga data 6 deri me 9 maj. Duket se tashmë e gjithë Europa, vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë përfshirë nga ethet e fushatës elektorale. Mes rritjes së ekstremistëve dhe një kërcënimi që mund t'i vijë Europës prej tyre në kohën kur po përballet me agresionin rus në Ukrainë, me sfidat ekonomike, por edhe sfidat të sigurisë që lidhen tashmë me orientimin e ekonomisë drejt prodhimit të armëve në shumicën e vendeve dërmuese të Bashkimit Evropian. Por duket se tashmë Ursula von der Leyen nuk është e vetmja aspirante për postin e presidentes të Komisionit Evropian, ka edhe kandidatë të tjerë, ndryshe nga çdo herë tjetër, duket se emrat që tashmë përfliten janë pesha të rënda, duke i dhënë kështu edhe një vlerë të veçantë të Unionit Evropian, ndoshta kjo diktuar edhe nga sfidat me të cilat u përball vetë Bashkimi Evropian që nga 2022-shi të agresionit të Rusë në Ukrainë. Kush janë sfidantët e Ursula von der Leyen? Kush janë pretendentët për të drejtuar Bashkimin Evropian në mandatin e ardhshëm? Për këtë do të flasim në vijim. Me mua në studio është kolegja Esen Kameleqi. Esen, mirë se erdhe. Përshëndetje, Smeralda. Shumë emra për postin e presidentit, kur që në të shkuan ka pasur vetëm 2 nga grupimet të mëdha, maksimumi 3 më duket. E vërtet, por sepse janë shtuar edhe familjet të mëdha, të cilat po mundohen të marrin pak vend në parlamentin evropian, por po ashtu janë rritur edhe forcat e ekstremit të djathtë, të cilat jo vetëm që kanë fituar terren në shtetet e tyre përkatëse, por kërkojnë të marrin terren edhe brenda familjes së madhe të Bashkimit Evropian. Sikundër e thatë edhe ju, në fakt vetëm para pak kohësh emri Ursula von der Leyen duke si një pasuese natyrale që do të vinte sërish, do të vijonte mandatin e saj në krye të Komisionit Evropian, por me sa duket kanë filluar ethet brenda eurodeputetëve, brenda partive të mëdha politike, duke se nuk po i besojnë më aq shumë Ursula von der Leyen, ndoshta edhe për shkak të zhvillimeve të fundit në arenën ndërkombëtare, për shkak të deklaratave të saj qoftë me luftën në Izrael, por me sa duket ndoshta edhe vetë sepse janë kryer sondazhe të shumta tek qytetarët, tek 450 milion qytetarë të Bashkimit Evropian, dhe sa duket edhe këto sondazhe kanë ndikuar disi që të mbas ky lloj besimi tek Ursula von der Leyen, Esmeralda, e cila duhet thënë ka qenë edhe një figurë e rëndësishme gjatë këtyre 5 viteve. Kujtoj këtu që ka qenë në krye të Komisionit Evropian në kohën kur e gjithë Europa u përball qoftë me e pandeminë COVID-19, por edhe me luftën që shpërtheu në Ukrainë. Vetëm se von der Leyen nuk ishte një kandidat e zgjedhur nga zgjedhësit evropian, ajo ishte produkti një kompromisi. E vërtet, por ose më sakt në fakt ishte emrimi drejt për drejt i Angela Merkelit. E vërtetë, Smale, por u pas një dore hekur si zonja Merkel, u pa edhe si një zonjë e cila nuk ishte një eksperiencë shumë të madhe ndoshta në arenën ndërkombëtare, por që me kalimin e kohës filloi edhe atë lloj simpatie nga publiku, jo vetëm nga publiku evropian, por për më tepër nga lëshvonësit. E pati një mandat vështirë. Në fillim u pëlqye shumë dhe thuaj se ai do të ishte të vazhdoj mandatin edhe për një pesë vite të tjera, por me sa duket në media po përfliten shumë emra të tjerë që duket se do ta bëjnë mosdisim më të vështirë Partitë Popullore Europiane që të kenë dorën e tyre të fortë me Ursula von der Leyen. Dhe një nga ata sfidantët më të rrezikshëm do ta cilësoja, ose si të cilësojnë dhe shumë analistë të tjerë, është magjistari Mario Draghi. Është ish kryeministri i Italisë, po ashtu në një periudhë shumë të rëndësishme për Italinë, që u largua, por edhe ish kreu i Bankës Qendrore Evropiane. Ai ka një reputacion shumë të mirë tek ligjvënësit në Bruksel, tek diplomatët, dhe sikundër e kanë theksuar, i bën gjërat të ndodhin si me magji. Dhe kjo është arsyeja se pse shumë europian besojnë tek magjia e Mario Draghit, se do të jetë figura kryesore, figura bashkuese e Bashkimit Evropian, por edhe ai personi i cili është pragmatik në punën e tij dhe është personi i cili gjen rrugën e duhur për të ecur Europa. Ai udhëhoq Italinë po ashtu në një moment shumë të vështirë ku kishte përplasje me perspektive politike brenda përçarje brenda vet Italisë, por që ai arriti të merrte edhe vëmendjen dhe të vendosë vulën e tij. Por, po ashtu një fakt tjetër shumë interesant që unë e përzgjodha që ta sillen në vëmendje, është dhe fakti se i pëlqejet shumë nga Viktor Orban, kryeministri i Hungarisë, një ideali plan prishës i Bashkimit Evropian, por me sa duket te Mario Draghi do të gjejë atë rrugën e dur apo pëlqimin që do t'i japi atë edhe frenat e Komisionit Evropian. Por po ashtu duket se do të ketë një luftë të ashpër për Mario Draghin, sepse ai pëlqejet shumë të jetë edhe në krye të Këshillit të Evropës për të pasuar Charles Michel, i cili është shprehur se
se nuk do të vijoj dhe nuk do këshillit evropian, i cili e shprehur se nuk do të vijoj më tej në këtë për një tjetër mandat dhe po shihet shumë me dashamirësi se Mario Draghi Eurodeputet. Garon vetëm për eurodeputet, por do t'japi ka dhënë dorëheshje nga për një mandat tjetër. Do të shohim nëse do të ketë si do të jetë kjo lufta, nëse Mario Draghi do të pëlqejet apo do të vendoset të jetë në krye të Këshillit Evropian. Një tjetër personazh shumë interesant është e cilësuar nga shumë analistë e gjelbërta, Kristalina Georgieva, është ekonomiste nga Bullgaria dhe vazhdon të jetë në krye të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe ndoshta eurodeputetët apo politikanë bursit e Bashkimit Evropian e pëlqejnë për fakt sepse ajo vjen nga Europa lindore dhe në një farë mënyre mund tjetë edhe zonja e parë që përfaqëson këtë pjesë të Europës dhe mund tjetë presidentja e parë nga Europa lindore që mund të marë frenat e Komisionit Evropian. Janë emrat të cilët po lakohen Esmeralda, por janë këta emra kryesore, edhe pse mund të ketë emra të tjerë të cilët janë shumë pak të njohur për publikun. Andrej Plenković, the outsider, është pashtu një emër shumë i njohur për hollin apo për korridoret e Bashkimit Evropian. Ai është kryeministri kroat nga viti 2016, u pa më shumë dyshe nëse ai do të humbiste zgjedhjet në Kroaci, atëherë me shumë gjasë ai do të vazhdonte këtë rrugtim drejt Bashkimit Evropian, por Andrej Plenković i fitoi zgjedhjet edhe pse do të duhet të krijojë një koalicion në Kroaci, por me sa duket ai shihet ende si një figurë kryesore që mund të sfidojë fort Ursula von der Leyen, po ashtu përmendet për faktin që se ka shumë miqësi me shumë lider evropian dhe her pas here në takime të rëndësishme të Bashkimit Evropian, fjala e tij duket shumë vendimtare apo vulosëse për sa i përket vendimeve të ndryshme që merren brenda Unionit. Nxënësja, presidenti aktuale e Parlamentit Evropian është Roberta Metsola. Ajo është parë si një personazh me shumë karizë, me shumë besim dhe Esmeralda erdhi në një kohë në fakt jo e zgjedhur nga votuesit evropian, pastaj ajo zëvendësoi ish presidentin i cili ndroi edhe për këtë arsye, mënyra se si ajo u qas me Parlamentin Evropian, mënyra se si ajo u qas me politikat e Bashkimit Evropian, me sa duket u pas një nxënëse e dallu e këtij lloj komuniteti, por ajo çka duket se sipas shumë diplomatëve mund të jetë një ngërç apo mund të jetë një disavantazh për Roberta Metsolën është fakti se ajo nuk ka eksperiencë në qeveri apo në qeveri të ndryshme të shteteve dhe është më shumë e fokusuar në politika të ndërkombëtare. Një tjetër shumë personazh që po lakohet shumë në mediat europiane është kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis i emëruar ndryshe nga mediat si Asi. Kyriakos Mitsotakis, nëse do të merrja këtu Esmeralda edhe një përkufizim nga kreu i EPP-s Weber, përfaqëson më së miri leadershipin e partive popullore europiane dhe një deklaratë të tillë është thënë se Weber nuk do ta bënte as për Ursula von der Leyen dhe për këtë arsye duket se Kyriakos Mitsotakis ka marr pëlqimin e partive popullore europiane, të cilat mund t'i besojnë atij edhe rolin e kreut të presidentit të Komisionit Evropian. Po ashtu pëlqej edhe nga shumë lider evropian, pëlqejet edhe për të marrë ndoshta edhe frenat e Këshillit Evropian, po përfitet shumë emri i kryeministit grek dhe po ashtu ajo çka duket se ngjison edhe më tepër, është sepse ai ka qenë lider i BE-s, flet në gjuhën angleze, flet gjuhën franceze, flet gjuhën gjermane dhe janë tre gjuhët të cilat sundojnë në Parlamentin Evropian. Por po ashtu edhe në një fjalim të fundit që Kyriakos Mitsotakis ka mbajtur, mënyra se si ai i drejtoi publikut është krahasuar her pas herë me mënyrën se si një president i Komisionit Evropian jep në fjalimin e State of Union, është fjalimi i famshëm ku paraqitet gjendja e të Bashkimit Evropian, mënyra se si po ecën apo politikat që do ndërmarrën në vitet e mëparshme. Kështu që Asi për Partitë Popullore Evropiane, me sa duket është kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis. Bankierja Christine Lagarde, pashtu Esmeralda, është gjithmonë një emër që përflitet për të qenë pasuese e Ursula von der Leyen, por është edhe një personazh që përflitet her pas here për të marrë shumë pozicione të rëndësishme të Bashkimit Evropian. Por ajo çka duket se është një disavantazh për Christine Lagarde është pikërisht fakti se ajo është shumë e afërt me Macron dhe ky është një fakt që ndoshta mund të mos pëlqejet nga eurodeputetët, por mbetet për tu parë.
Strategu Klaus Johannis është presidenti i Rumanisë, një personazh shumë i fortë, Esmeralda, duhet të theksuar, sepse ai është edhe në garë për të qënë edhe shef i Aleancës Euroatlantike. Kështu që gara për Klaus Johannis pashtu do tjetë shumë e fort, ai duket një personazh që ka qënë në kryet të Rumanisë në momente shumë të rëndësishme, pashtu Rumania nuk është një nga shtetet më të fuqishme të bashkimit Europian, por që ka të reguar të jetë një vend i denjë për familjen Europiane. Ai shëllësot një strateg, sot i shëndrueshëm dhe po ashtu po më shohet shumë fakti se ka ardhur koha që në krye të Bashkimit Evropian, të Komisionit Evropian, të jetë një udhëheqës evropian në lindor. Që do të shohim se cilin nga këto personazhe. Mirë, duket luajnë pak të pasigurt partit në këto, duke parë të paktën nga Partitë Popullore Evropiane që kemi tre kandidat, Ursula von der Leyen, Kyriakos Mitsotakis dhe Andrej Plenković, tre kandidat nga grupimi më i madh që është aktualisht i Partive Popullore Evropiane. I friksojnë disi edhe të djathtëve, ekstremistëve të djathtë, Esmeralda, sepse ata janë duke korur shumë, edhe ne do ta shohim edhe tek lidhi i dytë, tek sondazhet janë duke korur shumë pëlqyeshmëri.